Misteri hënës blu, a e shkaktoi ajo tërmeti në Turqi? Orët e fundit po qarkullojnë shumë teori konspirative në Turqi, pas tërmetit të fuqishëm që goditi Izmirin duke shkaktuar deri tani rreth 50 të vdekur dhe qindra të plagosur. Një prej tyre është dhe fenomeni hënës blu. Astrologu njohur turk, Aysun Koç, ka shpjeguar fenomenin e hënës së plot e cila njihet ndryshe si hëna blu. Si pas ti, hëna blu ndikon të tërmetet duke theksuar se reziku i tyre në Turqi do të vazhdoj deri në 16 nëntor. Astrologu u shpreh se tërmeti është efekti më i dukshëm i këtij fenomeni të rrallë, por do të ketë dhe probleme të tjera si rritja e shtrimeve në spitale për shkak të COVID-19, zhvillime në burgje dhe çekuilibër i vazhdueshëm ekonomik. Si vend ne mund të jemi të ekspozuar ndaj armiqësive të fshehura, thaj. Mbrëm hëna e plot u pa nga e gjithë bota për herë të parë pas 76 vitesh, një fenomen sa i rrallë aq dhe misterioz në lidhje me dukurinë natyrore në botë.